Ne kemi qenë në psalmi 23 për para konferences, edhe do të jemi tani për sëri aty, do të qëndrojmë për aq kosa Zoti e di sa mund të qëndrojmë, po besoj se nuk do të kaloni për një javë, po do të kaloni për disa javë së bashku. Atër në qovë se keni psalmi 23, do të lexojmë atë, edhe në darë Zoti do të mbarën vetëm në vargun e parë sot. Në qovë se mbarën vetëm në vargun e parë, kemi për shumë punë. Kërë që pasaj do të hymë të vargu 2, vargu 3 me ratë. Por në qovë se keni Biblën, psalmi 23, vargu parë thotë, Zoti është bari im, asgjë nuk do më mungon. Ai më çon në kullota me barë të njom, më prind tek ujërat e qeta. Ai më përtërin shpirtin, më prind në përshtigjet e drejtësisë për hir të emrit të ti. Edhe si kur të ecë janë në luginën e hijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë e keqe, sepse ti e me mua. Shkop yt dhe krapa jote janë ato që mi japin zemër. Ti shtron para meje tryeze në pranit të armiqve të mi. Ti vajos kokën time me vaj, kupa ime po derdhe. Me siguri, pasuri dhe mirësi, do të më shërshëroj në gjithë ditët e jetësime, dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit, ditë gjata. Le të lutemi Zotit së bashku, ati dasho, falemderit Perëndi, që na mbledh së bashku, tufën tënde, në shtëpinë tënde, për të lavdruar dhe lartësuar ty, Zotit. Edhe falemderit që ti u bërë bari ynë. Dhe falemderit që ti e Zot, edhe do të mbetesh për jetë i tillë. Ti e ai që na shpengove, ti e ai që na ruan, ti e ai që na udhëheq, edhe ti e ai që një ditë do të bash premtimin tënd, do të banoj me ty ditë të gjata për jetë. Për jetë me ty, për jetë për shkak të hirit tënd. Për jetë për shkak të gjakut të birit tanë, për jetë për shkak të asaj që ti e, Zot. Faleminderit për këtë. O Zot, a mund të na hapësh sytë sot dhe unë të lutem që të shohim ty, të sot disim ty. Edhe kurkund tjetër nuk mund të gjejmë përveç se në fjalën tënde, Zot. Fjala jote zbulon atë që ti e. Edhe lutem që ti të vajosësh sytë tanë me kolirin e fjalës, të shohim ty, Zot. Jo ashtu siç mund të mendojmë që je, por ashtu siç në të vërtetë je. Edhe ti e zbuluar ashtu si që e i vërtet, Zot, në Biblë. Zot, ndryshoj sytë tanë. Lutem që fryma shenjtë, mund të në hapë sytë se cilit prej nesh. Dhe lutem, Zot, im që ofse ndonjëri nuk është këtu i shpëtuar. Hapë sytë, Zot, të bëhet sot delja jote. Edhe të mund të thrasë bashkë me Davidin, ashtu si Davidi thyrri, Zot, ish bari im. Asgjë nuk më mungon. Edhe ashtu si që ne mund të thrasin, Zot, ish bari im. Asgjë nuk do të na mungon. Faleminderit, Zot, për këtë. Na drejto, Perëndia im tani. Me emër të Jezusit, Zot, lutemi. Amen. Amen. Zot ish bari im. Ne kemi qenë në psalmi 23 dhe ne filluam me atë që është e rëndësishme që të vendosim psalmi 23 në kontekst, sepse në qofë se e kuptojmë kontekstin, e kuptojmë shumë nga fjala Perëndis, edhe ne e pam dy gjëra që janë kryesore. Në kontekstin e gjithë librit, libri që është shkruar psalmi 23 është libri psalmeve. Libri i psalmeve ka një kontekst, konteksti është për njeriu në lumtur ose njeriu në bekuar. Edhe në qofë se dëshirojmë ti që të mësojmë se si është njeriu bekuar, edhe në qofë se dëshirojmë që ne që të jemi njerëz të bekuar, libri i psalmeve mëson shumë. Psalmi 23 na tregon se si ne mund të jemi të lumtur ose si ne mund të jemi të bekuar. Por gjithashtu ne folëm në psalmi 23 në kontekstin e kapitullëve, edhe ne pam se si ndodhet në kapitullin 23 përpara 22-shit, edhe pas 22-shit dhe para 23-shit. Ne folëm se sa të rëndësishme janë këto, edhe ne folëm se si psalmi 22 na flet për ardhjen e parë, edhe gjithashtu na tregon një titull të Zotit Jezu Krisht, që është profeti, por gjithashtu na tregon edhe një rol Zoti Jezu Krisht që është bari i mirë. Por gjithashtu ne pam se si psalmi 25 është një psalm i mrekullueshëm që na flet për ardhjen e dytë të Zotit Jezu Krisht, edhe na tregon për një titull, edhe një rol. Edhe titulli është mbreti. Ai do të vijë si mbreti i mbretërve, ai do të mbretërojë mbi tokë për 1000 vjet, edhe ai do të sundojë çdo gjuhë do të përulet përpara tij, çdo gjuhë do të rrëfejë që ai Zot. Por gjithashtu ka edhe një rol, roli i tij është si kryebari. Edhe me disë këtyre dy është koha e kishës edhe koha e mundimeve, edhe pikërisht këtu gjejmë psalmin 23 edhe është një bekim dhe psalmi 23 është koha e kishës edhe roli i Zotit jonë Jezu Krisht tani është një prift ose krye prifti edhe ne kemi parë këtë herën e kaluar që ai ndërmjetëson për ne. Kush do të padisë të zgjedhjet e Perëndisë?
Jezu Krishti ish avokati, a ish mbrojtësin, a ish a ish në shfajson, ne keme një avokate ati, a i ndërhym për ne, a i lau gjakun, me gjakun e ti më kate tona, edhe a ish kure priftyun, për gjithashtu, a i ka një rol tani, a i quhet Bari Umath. Bari Umath i dhenve, edhe a i ka një tuft madhe, edhe a i ish në krye duke udhequr, edhe këtu gjendet psalmi 23, pra tre kohra të ndryshme, tre role të ndryshme, tre tituj të ndryshme, të njëtët këto, të gjitha këto, nga një bari vetëm, dhe këtë bari ish Zotin Jezu Krisht. Ne hym të shofim identitetin e bariut, sepse a i që ndothës që fjala e parë, që gjem në psalmi 23, fjala Zotin. Është fjala Zoti edhe Davidi është që ka shkruar këtë psalm, ai adresohet atij si bariu edhe pikërisht për këtë. Ne hym pak më thellë në këtë, sepse ajo që ndodh është psalmi 23, fjala Zoti, Zotin e shohim, por kur Perëndia u foli hebrejve, ai donte të zbulonte emrin e tij. Edhe ai kur donte të zbulonte emrin e tij, të tregonte se kush ishte ai, dhe ai nuk ishte i bërë i njohur deri në kohën kur Izraeli doli nga Aksodi. Po ku Izraeli del nga Aksodi, Perëndia shfaqet edhe u thot, unë dua që ju të më njihni me këtë emër. Edhe shikoni si thot Bibla tek Eksodi 6. Jam shfaqur Abrahamit, Isakut dhe Jakobit si Perëndi plot fuqishëm. Edhe në qoftë se doni të dini në paganët, e njohin Zotin si një Perëndi plot fuqishëm, po jo me emrin personal. Por gjithashtu, edhe përpara se Jezu Krishti përpara se Perëndia të zbulonte emrin e tij, edhe ky është Jezu Krishti sigurisht, përpara se ai të zbulonte emrin e tij, Perëndia njihej me një emër. Perëndia Abrahamit, Isakut, Jakobit, po kaq. Po jo me emër specifik. Edhe Bibla thotë, jam shfaqur Abrahamit, Isakut dhe Jakobit si Perëndi plot fuqishëm, por ata nuk më kishin njohur kurrë me emrin tim. Edhe zbulon emrin e tij. Dhe emri që zbulon ai është emri Jehova. Është pikërisht kjo, prandaj theksuam rëndësinë e asaj që kur Zoti është bari im, ai duke thënë Jehova është bari im. Edhe shumë e rëndësishme, duke emrin tim Zoti, edhe zbulon këtë, edhe përmend Zoti nxjerr fjalën e tij Jehova. Është aq i shenjtë për hebrejt ky emër. Është shumë i shenjtë saqë faktikisht është vetëm me bashkëtingëllore. Janë vënë zanoret për ta theksuar si mund të shqiptohet. Është aq i shenjtë sa që ata duke ditur që mos përdor emrin e Zotit kot, ata nuk guxonin ta përmendin emrin Jehova. Është aq i shenjtë sa që kur Jezusi tha unë jam, ata ran për dhe përpara Jezu Krishtit, sepse dinin që unë jam do të thotë Jehova. Sepse Jehova është unë jam. Është njëjti emër. Nëse do të thuash Jehova, do të thuash unë jam. Do të thuash unë jam është Jehova. Edhe Jezusi kur tha atë, ata ran për dhe, është emri i Zotit. Ai përmendi emrin e Perëndisë. Është aq e shenjtë madje fjala e tij, sa kur skribët do të shkruani Biblën, edhe ndodhte që ndonjëherë do të gabonin, ata çfarë do të grisin atë rrotullën. Jo vetëm aq, po kur ata do uleshin të shkruanin Biblën, ata të laheshin, edhe do të uleshin pasaj do të shkruanin fjalën e Perëndisë. Ata besonin që Bibla është një libër i shenjtë. Po është një libër, dhe është një libër i shenjtë sepse Perëndia e Biblës është Perëndi i shenjtë. Edhe ashtu është mrekullueshme lidhur me këtë, por ai zbulon këtë emër. Edhe Bibla, edhe Davidi kur thotë Jehova është bariu im, është duke thënë Zoti është bariu im. Edhe kuptimi i emrit Jehova është vetë ekzistues, i përjetshëm, Perëndia që është, unë jam. Por gjithashtu ka dhe kuptimin të bëhet i njohur, të bëhet i shfaqur. Që do të thotë që kur Zoti zbuloi emrin e tij dhe tha, "Ky është emri im." Ai emri i Zotit është karakteri Perëndisë, ajo që Perëndia është. Ky është emri im, neve me emrat i bukur ose jo i bukur si na tingëllon, neve përveç tanë ose si e pëlqen ai ose ajo. Por Zoti vendos kur flet për emrat, ai flet për karakterin. Edhe kur Perëndia zbulon emrin e tij, ai zbulon atë që është. Emri i tij është esenca e Perëndisë, karakteri i Perëndisë, atributet e Perëndisë, ajo që është Perëndia vet. Ai është Jehova, domethënë unë jam, domethënë i përjetshëm, domethënë ai që është. Domethënë që dëshiron të bëhet i njohur, domethënë që nuk është i largët, domethënë që ai dëshiron që të ketë marrëdhënie me ne. Ky është Perëndia. Esenca e Zotit është që ai nuk do të rrijë largët. Nuk do të rrijë largët, do të dëshiron të zbuloj veten e tij. Edhe kjo është e mrekullueshme. Prandaj gjëja e parë kur ai flasi për identitetin e Zotit, atë po mësojmë këtë që Davidi duke përshkruar që Perëndia është i afërt me mua. Perëndia është i afërt me mua, Zoti është bari im. Perëndia është i afërt me mua dhe edhe tregon afrimitetin e Perëndisë. Edhe folëm që janë 5500 referenca për emrin Jehova.
ose mbi 6500 përmendje sepse emri Jehova ose Zoti nuk gjendet vetëm në një varg, shpesh herë gjendet në dy vargje dhe madje edhe dy emra në një varg, madje edhe tre ndonjëherë. Por Perëndia është këtë, nëse lexon e folëm disa që shoqërimi i emrit Jehova ka edhe me diçka tjetër nga mbrapa që përsërisht e lidhur me këto. Ai dëshiron të shfaqet, ai dëshiron të zbulohet. Edhe mënyra se si lidhet emri Jehova me disa gjëra të tjera tregojnë karakterin e Perëndisë. E ne folëm për disa prej tyre, po un kam dhënë 11, mund të gjeni edhe më shumë. Jehova Jire, Zoti do të siguroj. Jehova Shalom, Zoti shpaqja jon. Ne folëm për Gedeonin, folëm për Abrahamin, Jehova Nisi, kur Izraeli po luftonte me Amalekitët, edhe Mojsiu mbante shkopin lart, ajo që ndodhte është Perëndia korte fitore me anë të Josueut, edhe ne ndërkohë që lutemi Perëndisë ajo ne fitore, ne janë shumë gjëra të mrekullueshme këtu. Po gjithë këto gjëra janë Perëndia. Edhe Rafa me kodikshëm si denku, Zoti është drejtësia ime. E dini pse si jemi bërë të drejtë me anë të Jezu Krishtit. Ai është drejtësia jonë, ne vazhdojmë pasaj, Zoti është bariu im, Zoti është krijuesi, Zoti është atje, Zoti ushtrime, Zoti shenjë. Zoti shenjtë, janë gjithë këto gjëra, edhe ka dhe më shumë, që fëse keni dëgjuar Adonai, do të thotë Zoti im, pasak El Elion, El Roi, Zoti Shikon, El Shaddai, që fëse keni edhe ka emra. Ta një që ndodhë është që, Perëndia i mori të gjithë ta emra. Këta emra që tregojnë karakterin e Perëndisë, dhe i futi në një emër të vetëm. Edhe ky emri vetëm që i futi Perëndia, nuk ishte zbuluar akoma për 4000 vjet njerëzim. Por Perëndia u zbulua me një emër. Por nuk e zbuloi emrin që është mbi çdo emër. Nuk e zbuloi akoma. Ai shfaq Izraelit me një emër, me emrin Jehova. Edhe Bibla na tregon që kur engjëlli i Zotit shfaqet në tokë, edhe ky engjëll i Zotit sipas Galatas se është vetë Zoti Jezu Krisht, kur engjëlli i Zotit shfaqet në tokë, ai shfaqet tek Eksodi. Shikoni çfarë thot, më fal, është Zanafila 32 vargu 29. Zanafila Jakobi tha, "Të lutem trego me emrin tënd." Jakobi po lufton me engjëllin e Zotit, edhe Bibla na tregon që ai pati një bisedë, më fal, një ndeshje të fortë, sa që pasaj në fund engjëlli i Zotit e preku, edhe Jakobi filloi të çalonte, nëse kujtohet pak historia, përpara se të takonte Esau. Edhe ajo që ndodhte është Jakobi tha, "Më trego emrin." Ai donte emrin. Edhe diçfarë, si përgjigjet engjëlli i Zotit, pse e do emrin tim? Edhe pasaj, ajo që vëmë përsëri më mbrapa, ne vëmë re tek gjyqtarët, nuk është këtu në referent, po tek gjyqtarët, para se të linë Sansoni, Bibla në tregon që engjëlli i Zotit shfaqet gruas, të më thënë në Sansoni, dhe i thot që kytë njëri që do të linë për Sansoni, do tjetë në Nazireu kushtuar Zotit. Edhe ajo shkon e bisedo me të shoqen e vetë dhe pasaj burri i saj e pyet cili është emri yt. Edhe ti si thot engjëlli i Zotit pse e do emrin ti? Edhe thot emri im është i mrekullueshëm. Dhe nuk e zbulon emrin akoma. Solomoni me gjithë urtësinë që kishte, me gjithë diturinë, është njeriu më i ditur që ka qenë ndonjëherë në mbi tokë ndër njerëzit përveç Zotit Jezu Krisht që është Perëndia në mish. Por ndër njerëz Solomoni ishte më i ditur dhe nuk ka pasur ndonjëherë më të ditur dhe nuk do të ketë ndonjë. Por nuk e dinte emrin. Këtë emër nuk e dinte, këtë emër të mrekullueshëm, këtë emër që ishte mbi emrin i Jehova, që do të mblidhte të gjithë këta emra, Perëndia do t'i fuste në të. Edhe Bibla thot tek fjalët e urta, kush u ngjit në qiell dhe zbriti prej ti? Kush e ka mbledhur erën në duart e ti? Kush e ka mbyllur gjitha rrobat, më falni, ujrat në rrobën e ti? Kush e ka vendosur gjithë kufijtë e tokës? Kush? Perëndia i plotfuqishëm. Cili është emri i ti? Emri i atij që krijoi gjithë universin, emri i atij që jep jetë, emri i atij që është Zoti i zotërve, mbret i mbretërve. Kush? Si e ka emri? Cili është emri i ti? Po emri birit të ti. A e di? Është emri mrekullueshëm. Dhe Bibla thot e Mateu 1:21, dhe ajo do të lidh një djalë, dhe ti do të vësh emrin Jezus. Ky është emri. Jezus është emri që Perëndia e mori të gjitha ato karakteret, atributet e vjatës vjetëve, dhe futi në të. Edhe është emri që është mbi çdo emër. Bibla thot që në asnjë tjetër nuk ka shpëtim. Nuk ka shpëtim tjetër. Vetëm në një emër. Jezus. Jezus. Ka vetëm një emër. Thot,
që është dhe njerë dhe me anë cili duhet të shpëtohemi. Filipianë 2, vargu 9, 11, pranda edhe Perëndia lartësoj madhërisht, dhe i dha një emër që është përmbi gjitho emër, përmbi Elohim, përmbi El Elioj, përmbi El Roj, përmbi El Shaddai, përmbi Adonai, përmbi Jehova Jire, përmbi Jehova Cidenku, përmbi Jehova Nisi, është Jezus, është Jezus. Jezus i mblodhi të gjithë, Perëndia mblodhi të gjithë të emra dhe mbi të emra, e me qëra thala nuk ka emër mbi emrin e Zotit, po mbi gjithë të emra, Perëndia vuri një emër, për mbi çdo emër, Jezus, dhe në emër të ti, çdo gjuhë do të prule, çdo gjuhë do të rrëfej, qaj Zotit, është një bekim, në të fuqishmin emër Jezus, para fronit kur qëndrojnë, shumë arbiq për vdekjen poshten, shumë betejë ai fitojnë. Amen. O, Jezus, që emër ky? Veç në të fitojmë gjithmonë. Që emër ky plot fuqi? Vdekje djallë, më ka dërmonë. Emri Jezus, emri Zotit tonë. Edhe në qofë se krahason, shikoni pak, të, ka shumë për të folë për këto gjëra, shumë. Është e mahnitshme. Jehova në dhjatën e vjetër zbulohet unë jam, zbulohet bariu, zbulohet drita, zbulohet shkëmbi, zbulohet sundën të arim bitë gjithë, zbulohet dëndri, zbulohet gjukatë si kombëve, zbulohet që fjala e ti nuk mbaron kur. Bari thahet ulja vishket, po fjala e Zotit nuk mbaron, në gjendet e Isaia. Zbulohet si mbjellësi, zbulohet si parë dhe i fundit, i shenjti, i përjetëshmi. Për Jezus i gjithashtu është unë jami. Jezus i është bariu, Jezus i është drita, Jezus i është këmbi, Jezus i sundimtar mbi të gjithë. Jezus i është gjykatësi të gjithëve. Jezus i dhe Bibla thotë, Jezus i tha për veten e vet, fjala ime, fjalët e mia nuk do të kalojnë kurrë, qielli dhe toka do të kalojnë, po fjalët e mia, ai tha fjalët e mia. Ashtu siç janë fjalët e Perëndisë nuk kalojnë. Jezus i është mbjellësi i parë dhe i fundit, i shenjti, sepse ai gjë të lindë si shenjti biri Perëndisë. Çfarë emri? Çfarë emri? Jezus i është ai që siguron për ne, Jehova Jire. Jezus i është paqja jonë. Ai tha, unë do t'ju jap paqen time. Jezus i është shëruesi ynë. Jezus i është flamuri ynë që na fitore. Jezus i është drejtësia jonë. Ne u bëm në të. Sepse ai bëri të jetë mëkat, por ne ai që nuk njihte mëkat, që ne të bëhemi drejtësia e tij në të, në Krishtin. Jezus i është bari ynë. Unë jam bari i mirë. Jezus i shenjtërimi ynë, në të ne u bëm të shenjtë. Ai punon në ne, e kërkon që të pastroj nusen e ti, ta shenjtëroj, ta laj, ta pastroj, ta nxjerr, të lavdishme një ditë për para vetes. Jezus i është ai që lufton për ne, po falëndrojmë Perëndin që na jep fitore, me anë të kujt? Me anë të Jezu Krishti. Jezus i është ai që lufton për ne. Jezus i është ai, është atje, është këtu, është kudo, sepse Bibla thotë, unë jam me ju gjithë ditët. A ishtë në ne, shpres lavdije. Jezus ishtë kryuasi. Dhe gjithashtu, a ishtë i shenjti, i plot fuqishëm. Ky është Jezusi. Prandaj emri Perëndis, është esenca e ti, karakteri ti, ajo që ajo është, dhe Zoti, Jehova, është i përjetëshmi që dëshëron të na bëhet i njohur, të na zbulohet, Perëndia i mblodhi të gjithë ta emra, në një të vetëm, në emrin Jezus. Bekuar qoftë Perëndia, thot Pali, ati i Zotit tonë Jezu Krisht, që na bekoj, ku na bekoj? Në këtë emër, na bekoj në Krishtin Jezus. Çfarë bekimi? Hebrejt na thuhet të ngrëm syt e ki vetmi, i vetmi që është Zoti, i vetmi që është shenjti, i vetmi që siguron, i vetmi që është i deri për të mbajtur syt, e Jezusi. Zoti ynë. Edhe Bibla thot, duke i drejtuar syt e ki Jezusi, kreu dhe plotësojnë si besimi, i cili për gëzimin që ishte përpara duroi kryqin, duke e përçmuar fyerin dhe ulën në të djathtën e fronit të Perëndisë. Çfarë bekimi? Emri i tij tregon afrimitetin. Afrimitetin, e di çfarë si quhet ndryshe? Perëndia me ne. Ai erdhi të ecë me ne. Ai erdhi të jetoj me ne. Ai erdhi të banoj me ne. Ai erdhi të jetë me ne. Ky është Perëndia. I pakrahasueshëm me askën. Nuk është i largët. Nuk është ai rrin në punë të veten e në punën tonë. Nuk është ashtu. Ai punon në ne. Perëndia është ai që punon dhe vepron në ne.
Është vërtet e mrekullueshme në këtë. Po emri Jehova shoqërohet me gjithashtu me premtimet e Perëndisë. Dhe emri Jezus shoqërohet me premtimet e Perëndisë. Do të vinë re në Bibël. Unë jam ai gjithë ditën, është një premtim i kujt? I Zotit. Deri në mbarim të votë, botës, është premtimi i tij. Qielli dhe toka do të kalojnë, fjalët e mia nuk do të kalojnë, është premtimi i tij. Edhe do të gjeni që emri Perëndisë është lidhur me premtimet e Zotit. Tek Eksodi 6. Bibla thotë, pastaj Zoti foli Mojsiut dhe i tha, unë jam Zoti. Dhe jam shfaqur Abrahamit, Isakut dhe Jakobit si Perëndim plotfuqishëm, por ata nuk më kishin njohur kurrë me emrin tim dhe zbulon emrin që folën për këtë. Kam caktuar vargu 4. Gjithashtu beslidhjen time, sa po zbulon emrin. Edhe thot, duke premtuar, vargu pasardhës lidh premtimin me emrin e vetë, se do t'i jap vendin e Kananit, vendin ku qëndruan si të huaj. Edhe vazhdojnë pasaj, unë jam ai që shikoj kur vuan, unë jam ai që shikon kur jeni duke rënkuar, unë shikoj shtypjen, kam par kujen, kam par vuajtjen e Izraelit, unë do të shiroj ata. Vargu më poshtë me këto. Është vërtet e mrekullueshme. Zanafila 3:14, që nga fillimi, kur zbulohet emri Jehova, në fakt, në fillim Perëndia krijoi qenë dhe tokën, është emri Elohim. Elohim është njëri si shumësit, është tem tjetër për ta studiuar këta. Njëri si shumësit, që do të thotë që është si Perëndia, ose Perënditë, po nuk jam Perënditë, po është një Perëndi hyni. Krijoi qiellin dhe tokën. Perënditë krijoi qiellin dhe tokën, nuk shkon faktikisht. Duhet të jetë Perënditë krijuan qiellin dhe tokën, po nuk jam Perënditë, por jam Perëndia. Po shumësi, sepse Perëndia është hyni, atë birë dhe frymë shenjë. Elohim, edhe është histori më vete për këtë. Por atëherë Zoti kur zbulon emrin tjetër Jehova, ai zbulon për një marrëdhënie. Ai jep Adamit një shtëpi, ai jep Adamit një pasardhje, ai jep Adamit një histori, ai jep Adamit një ndim. Edhe këtu tani, çfarë ndodhte Zanafilla 3, a jep një premtim. Premtimi është që gjarpëri do të shtypet koka. Edhe ai zbulon emrin e tij me premtime, do të vinë re gjithmonë me këtë. Te Zanafilla 18 do të vinë shumë raste. Zoti i flet Abrahamit, unë do t'i jap një birë. Unë do t'i jap një birë. Tek ligji për të rirë, kur Zoti Perëndia yt do të zgjeroj kufin të tu, ashtu si ka premtuar. Zoti lidhet me premtimin. Dhe ti do të thuar do të hamish e tjera tjera. Te Jozueu 23:10, një i vetëm nga ju do të ndjek 1000 prej tyre, sepse Zoti Perëndia juaj është ai që lufton për ju siç ka premtuar. Dhe do të gjeni shumë premtime të lidhura me emrin, e disa me qindra. Dikush tha, janë 800 premtime në Bibël. Unë nuk i kam numëruar, por jam me qindra premtime atje. Që Zoti premton dhe vëhëmën e ti dhe garanton që do të ndodhë, do të bëhe. Besoj Zotit, besoj fjallës Zotit. Atë bariu ti është Zotit. Tani nga nga tjetër. Zotit është bariu ti. Nuk është loj fjallës, por në qëfëse e para është bariu ti është Zotit. Atë kush është? Jezusi. Është ky Jehova, që është një Perëndi që mban fjalën, një Perëndi që kujdeset, një Perëndi që lufton, një Perëndi që siguron, një Perëndi që është pranë, një Perëndi i kudo gjendshëm në çdo kohë. Një Perëndi lidhur me premtime. Edhe ai zbulon identitetin e tij, thamë, nëse do të studiosh vetëm Jehova, vetëm një të diel, do na duheshin 100 vjet, mbi 100 vjet, ta përfundoni më gjithë studimin. Pasaj Zoti është bariu, do më thënë, tani, ajo që po të regojmë është që ky Zoti është bariu. Që do të thotë që du të mësojmë qëfar është bariu, sepse a i zbuloj për vetën e vetë, bariu. Zoti është bariu im. Edhe Raha është fjala për është përkthyer bari, është përkthyer ushqyesi, është përkthyer pastor, është përkthyer gjithashtu miku, edhe bashkë shoqëruesi. Atë kur Zoti është bariu im, ai dëshiron të kuptojmë që ai është mjaft i afërt me ne. Edhe Davidi kur e tha atë, ai e pa atë, po, si udhëheqësin e vet, por gjithashtu si mikun e vet, ndërkohë që e udhëhiqte në ato gjëra që ai mëson në Psalmi 23. Ashtu është e mrekullueshme. Edhe në qoftë se ishit këtu, pam disa gjëra. Po unë kam zirë gjithashtu disa gjëra të tjera, po të gjitha këto janë të plota. Një bari jep jetën për delet e tij. Jezus i tha, unë jam bari i mirë, bari i mirë jep jetën për delet. Një bari kullot delet e ti.
Edhe Zoti vetë do të çojë Izraelin në kullota, kështu Jezu Krishti është ai që na kullot. Një bari mbron delet e tij, një bari i njeh delet e tij, një bari thret me emër delet e tij, një bari u prind deleve të tij, një bari mbledh, bashkë na mbledh, na sjell në shtëpi. Ne vim këtu, pse vim? Sepse kur, sepse është shkruar që kisha biblike Durrësi do të mblidhet në orën 10, ne vim sepse jemi delet e tij. Ne vim sepse Perëndia na mbledh bashkë. Ne vim sepse jemi asamblea Perëndit. Ne vim sepse Zoti është bari ynë. Amen. Por ai na mbledh së bashku. Na mbledh, një ditë do të na mbledh nga çdo popull, gjuhë, fis dhe komb, kishën universale, që nga koha Jezusi deri në rrëmbimin e kishës, ai do të na mbledh së bashku lart në qiell. Ai nuk do të zgjat, po tani, ai është Davidi duke pohuar me këto, Zoti është bari ynë, është duke thënë edhe un jam delja e tij. A nuk e thot atë fjalë për fjalë, por kur ai deklaron Zoti është bari ynë, ai duke pranuar që un jam delja e Perëndis. Është e dukshme. Është duke pranuar që un jam delja e Perëndis, sepse është bari ynë. Po nëse ai është bari ynë, çfarë jam un? Un jam delja e tij. Delja e tij sepse përmendja e parë e fjalës bari është e lidhur me Zanafilën 4 vargu 2, që është me Abelin, që ishte Abeli ishte bari i deleve. Edhe kur Davidi duke thënë Zoti është bari im, ne krahasojmë shkrimet me shkrimet, atëherë un jam delja e tij, edhe ai është bari i deles, edhe i deleve të tij, dhe i deleve të tij. Po janë disa gjëra nëse shikojmë për delen. Tani çfarë do të thotë nëse un jam një dele Perëndis? Çfarë do të thotë kjo? Nëse un jam një dele Perëndis, ka disa gjëra që janë cilësi të veçanta një dele. Nëse un jam një dele Perëndis, nëse ju jeni një dele Perëndis, lavdi Zotit për këtë. Por nëse jemi një dele Perëndis, atëherë që ndodh që delja ndjek bari un. Edhe ajo që është e dukshme, që një bari në lindjen e mesme, gjithmonë ecën përpara deleve dhe delet e ndjekin nga mbrapa. Ka një anomali nëse delja ecën përpara dhe bariu e ndjek nga mbrapa. Nuk është normale. Delja nuk del për para bariut. Është bariu që e të për para, delja ndjek bariun. Është mjaftë dukshme. Delja nuk fret mendjen, ku është kulota? Nuk mendon, sa largë është kulota? Nuk po vrapon para bariut të gjej kulotën. Nuk po vrapon për para bariut në do kthehet majtë sa po djata. Sepse është bariu që ecën. Është bariu që shqetësohet për kulotën, është bariu që prind deleve. Edhe kjo ndodh në rastin e saj, kur Davidi duke folur për këtë, Zoti është bariu i, ai më drejton mua. Unë duhet i kujtoj vetes time, që nuk jam drejtuesi vetë vetes, por Zoti më drejton mua. Ju duhet i kujtoni vetes suaj, që jeni delja Perëndis që nuk e drejtoni vetën tuaj. Por nëse jeni delja ati, a e drejton jetën tuaj. Edhe këtë është duke thënë Davidi me këtë, edhe kjo është mjaftë e rëndësishme me në këtë, sepse thjesht delet duhet të ndishtnin me durim dhe me besim bariun e tyre. Dhe ne duhet të ndjekim me durim dhe me besim bariun tonë. Jo të parakalojmë e të themi Zotit këtej do ecim. Por Zoti është bari i. Ai na drejton me anë të fjalës së tij. Nga do të shkojmë? Ku do të ecim? Ku do të pushojmë? Ku do të ndalojmë? Edhe Perëndia na drejton njerëzit e tij me anë të fjalës së tij. Edhe Bibla na tregon te Gjoni 10 vargu 4 dhe pasi kanë nxjerr delet e tij shkon para tyre. Dhe delet e ndjekin nga mbrapa. Por fatkeqësisht ndonjëherë ne shkojmë para Zotit, ase pyesim fare çfarë do të bëjmë. Edhe ne themi Zotit, tani na beko, sepse ne po shkojmë përpara, ti na ndiq tani na bekon edhe. Nuk shkon kështu, nuk është anomali, nuk funksionon kështu. Nëse jemi dele a Zotit, a jetën përpara, ne e ndjekim atë nga mbrapa. Gjithashtu, gjë e dytë është që nëse shikojmë, është që delja jo vetëm që e ndjek, po i beson bariu. I beson bariu, do të thotë që delja është duke kullotu. Edhe po ha, sepse bariu ka quen e kullot. Dhe pasaj delja pa pritu thot. Wow! Po do vidimri, që do ha unë për dimër?
Mos, kam dëgjuar në lajme që do zgjasë vera deri në është në prishu klima. Si ta zgjidhim? Edhe Delia fillon vret mendjen, edhe shqetësohet, edhe rri pa ngrën. Edhe pasaj fillon të vrapoj, të mbledh ca bardh për këtje, bardh për atje, bardh për këtje. Është anomalia, apo jo? Por Delia i beson Bariut. Edhe në qofë se i beson Bariut, atë do të thotë që Bariu është furnizues si sa. Bariu do të shqetësohet për pranverën, për verën, për dimrin, për vjeshtën. Bariu do të çmarr kur fillon thatësira do të ngjis lart në male sepse ka kullota me bardh të njëjtë. Në qofë se keni dëgjuar pak që bardhët i ngjisin delet lart në male në verë. Dhe pasaj kur vjen dimri, bardhët i fillojnë të tërheqin përsëri prapë. Është Bariu që kujdeset për delet. Është Bariu që duhet kujdeset për ne. Motra dhe vlezër, nuk duhet të mendojmë ne shumë se cilës ditë i mjafton pikëllimi vet, ne duhet të ecim me besim. Zoti do të siguroj. Ai ende Jehova Jire. Ai do të kujdeset. Ne planifikojmë shumë. Por Zoti thot, mos u shqetësoni. A vini rrez dojt? A vini rrez zambakët? A shikoni që u kujdesen për ta? Po për ju. A nuk do të kujdesem unë? Edhe kur Davidi është duke folur, Zoti është Bariu im. Ai është duke i besuar Perëndis që do të siguroj për të. Ai duke ecur me besim, ai duke pushuar në premtimet e Perëndis, dhe premtimet e Perëndis janë në fjalën e tij. Ai është i qet. Ai pushon në këtë. Edhe ne duhet të jemi gjithashtu kështu. Bibla thotë, shikoni si thotë, ja Perëndia është vjen i fuqishëm, edhe është duke premtuar për ardhjen. Ai do të kullot kopën e tij si një bari. Do të mbledh qengjat në krahun e ti, do të mbaj në gjitë të ti, dhe do të udhëheq me mbërësi dhe kujdes delet që kanë të vegjlit e ti. Sa mërë mahnitshme. Ky është Bari. Ai mban të ardhmen, ai do siguroj për të ardhmen, ai do kujdese për të ardhmen, unë pushoj në Zotin. Unë nuk shqetësohem për çfarë do të ndodhë pas shumë ditësh. Sot, mjafton pikëllimi sot. Nesër, Zoti e di. Zotë e di, është kuptimi sa, ne jemi besim pak, edhe kemi bëjmë njëmi pyetje. Por ne jemi delja. Ne jemi delja. Edhe Biblia në tregon që një lajmë, vi një lajmë, një ditë vi një lajmë, një ditë vi një lajmë tjetër, për Zotë i thotë, mos u shqetësoni. Unë jam Perëndia, unë kam kontrol çdo gjë. Edhe kjo është e fuqishme, edhe ai siguron fizikisht, ai siguron dhe frymërisht. Edhe në qoftë se Zoti në mes të provës së madhe, siguroi për Abrahamin, kur ai tha të jepte birin e tij, edhe siguroi një dash, ai do të siguroi gjithashtu për ne. Ai është Jehova Jire. Zoti siguron. Po edhe gjithashtu, ai do të siguroi dhe frymërisht mund të mbështetem, mund të mbahem, edhe mund të them bashkë me Davidin, Zoti është bari im. Zoti është bari im. Kjo është e mrekullueshme. Edhe pika tjetër është që Delia mbështetet e bari. Mbështetet e bari. Është që do të thotë që kur Delia mbështetet e bari, nuk fillon të vras mendjen, po si kur të vijë ujku. Qa strategjia do bëjt i shpëtoj? Po si kur të vijë ariu? Po erdi luani? Si t'janë zirë? Si t'janë dëmpaj? Hajde të mbledhim ca gurë, të rrëthojmë ca gurë këtej. Hajde dele të fillojmë të punojmë, të mbrojmë që kjetën tonë. Është anomali. Delia bahet, është e sigurt në Bariun. është e sigurt në Bariun. E dini çfarë Bibla thotë tek Ezekieli 34, hapeni vetë Biblën aty në vargun 5, që kur delet shpërndahen, kafshët e fushave i shqyen ato. Edhe nuk po flasim për kafshët e fushave, për thjesht për dele, po flasim për çfarë? Për demonët, për principatat, për pushtetet që ne jemi në luftë. Ne jemi 24 orë në luftë. Ne vazhdojmë të jemi në luftë. Ne rrethohemi nga armiq. Mbi kokën tonë janë armiq. Edhe ne nuk mund të bëjmë dot ballë atyre fuqive. Po ne do të pushojmë në Zotin. Zoti është bari im. Zoti është bari im. Edhe do të jemi të qetë në të. Ai do të na mbrojë. E me çfarë fjalë ai ka premtuar diçka. Askush nuk do të rëmbej nga dora ime. Ky është bari im. Po ne do të kuptojmë me mënyrën e mendësisë që Davidi kur pohon që është delja e Zotit,
aq duke u dorzuar te Perëndia, është duke ndjekur atë, duke u dorzuar te Perëndia, duke pranuar furnizimin e Zotit, duke u dorzuar te Perëndia, duke pranuar mbrojtjen e Zotit. Davidi diku tjetër thot në Psalmin 27, Zoti është drita ime dhe shpëtimi im, nga kush do të kem frikë? Zoti është kështjella jetësime, nga kush do të kem frikë? Edhe sikur një ushtri të dilte kundër meje, zemra ime nuk do të kishte frikë. Edhe sikur një luftë të përciste kundër meje, edhe atëherë do të kisha besim. Sepse një dele pushon, pushon me besim, që bariu do të kujdesin, bariu do të siguroj, bariu do të më mbroj, a ishë mbrojtësin. Dhe në qofë se hu marë për vetën time për mbrojtës, atë letja dalë jetës time të mbroj. Por në qofë se marë Zotin për mbrojtës, atër a i do të më mbroj. Edhe ta dini që nuk e mbrojnë do të shumë vetën tonë, motra abjes. Por Zotin a mbron. Zotin a mbron. A jemi deljet e ti. Jemi deljet e ti. Kjo është e mrekullueshme. Delja do barin. Delja do barin. Edhe kjo është e dukshme në këta. Davidi duke thënë, Zoti është të dua Zot, forca ime. Por gjithashtu edhe ne e duam ata. Thot Biblia e pare gjonit 4-19, por një dele e do. Edhe në qofë se shikon dele me bariun, e do të vëshëre, që mirë, disa dele e kulosi në fush, disa janë largë bariut, disa janë më afër, disa rinë gjithmonë afër bariut. Kështu janë dele. Disa janë pak më largë, disa janë pak më largë. E disa dele ndjekin si Pietri, ndjekin Jezusin nga largë, po flasin për shpëtimtarin tonë. Disa dele janë si 12, nuk janë si 72, disa janë si 3, disa janë edhe si Gjoni, që ka aq marrëdhënie të ngushtë me bariun, sa që e vë kokën në prehën e bariut. Po bariu i do të gjitha delet, po për shkak se disa dele dëshirojnë të rrinë me bariun e tyre, atëherë ka një marrëdhënie pak më të ngushtë se delet e tjera. Një bari në lindjen e mesme ka thënë kështu, që delet që janë më afër bariut, zakonisht janë më të shëndosha të kopesë. Edhe kjo është dhe nga ana frymërore, faktik. Prandaj, duhet kuptojmë që ne duhet të kemi një marrëdhënie të bazuar në marrëdhënien tonë që kemi me Zotin. Kështu është dhe afrimiteti dhe ushqimi ynë me Perëndin. Por delja gjithashtu pranon autorsinë. Davidi duke bërë deklaratën, Zoti është bariu im, Zoti është bariu im, ai po pranon që pronësia i takon ati, jo vetësime. Një dele nuk thot i përkaz vetës. Një dele nuk thot unë jam pronarja e vetës. Një dele nuk thot që dëgjoj, unë do të marrë vendimet, sepse unë marrë vendimet, edhe unë do të mendoj për të ardhmen, unë do të mendoj për të korrat, unë do të mendoj për ushqimin, unë do të mendoj për mbrojtjen, një dele që është dele, pranon, bariu, është ajë pronari. Dhe zakonisht, në lindje, në mesme, edhe në Shqipëri, në kotë, tani ishme akoma, një bari është pronari deles. Ai do të qeth atë, si që do ai. Ai do të qoj kulot ku do ai. Ai do të bëjë çfarë të doj, madje do të aferë atë. E kuptoj që Zoti ju nuk në aferë, po kuptoni pronësin. Do më thënë, Davidi duke pranuar që Zoti është bariu, a i duke pranuar që do të thotë që diçfarë nuk jam unë prona e vetësime. Por Zoti më zotron mua. A keni vërë në shkrimet, thotë Bibla, a nuk e dini se trupi juaj është tempull i frymës së shenjtë që është në ju, të cilin e keni nga Perëndia se nuk i përkisni vetë vetës. Ne harrojmë, ne i përkasni vetën, kush jam, unë jam Zoti i vetësime. Jo, nuk është ashtu, një dele e vërtet e Jezu Krishtit, e dini çfarë të krishterët e vërtet e kuptojnë që Zoti i ka ata në zotërim. Dhe në qofë se Zoti i drejton me anë të fjalës të ti për të martiruar në turën e druve, janë djegur. Në qofë se Zoti i ka kërkuar diçka, e kanë bërë, jo vullneti im, po yti u bëftë Perëndi. Një dele e vërtet e kuptojnë që nuk i përket vetës, është blerë me një çmim. Edhe çfarë do që Zoti i ka me mua, nuk do të jetë mjaftueshëm aq e madhe sa të më shkëpus nga dora e tij, sepse ai më mban fort, por është mjaftueshëm e fuqishme për të bërë vullnetin e tij. E dini pse Zoti bën tërë këto gjëra? Për hir të emrit të tij. E të shohim këtë. Por gjithashtu një dele dallon zërin e bariut. Delet kanë një vesh shumë të mpreft.
Nuk janë si puna ime që me zi dëgjoj mirë, po dele dëgjoj, nuk po flasë fërmërisht, lavdi Zotë fërmërisht dëgjoj akoma. Dëgjoj mirë, të dëgjosh fërmërisht do të thotë të dëgjosh zërin e Zotit. 5 shisat nga anë fizike, për pikturojmë 5 shisa fërmërore. Mund të shikosh, atë që Perëndia ka, mund të ndjesh, atë që Perëndia ka, mund të dëgjosh, atë që Perëndia ka, ose ti jesh i verbër, ose ti janë bllokuar hundët nga Covidi fërmëror, ose me të vërtet ke probleme nga veshët si do që tjetë nga ana fërmërore. Kurse gripi nga ana fërmërore, nuk dëgjon mirë. Por kur flasim për delet e Perëndis, kanë edhe delet fizike, kanë një vesh të mpret nga ana fizike, dallojnë mirë zërin e barit. Kur bari u flet, pap, të gjithë dallojnë, vren kokën. Edhe është interesante lidhur me këtë. Madje nuk e njohin zërin e një të huaj. Mund ta imitosh zërin e barit, po ato nuk bën përshtypje. Bibla thot, te Gjoni 10, ati ja hap portieri, delet e dëgjojnë zërin e ti, thot, dhe a i thret, delet e ti me emër dhe i prin jashtë, dhe pasi kanë zirë delet e ti, shkon para tyre, delet e njohin, ndjekin sepse njohin zërin. Në qofë se dëgjojnë zërin, atë do të ndjekër zërin e duhu. Në qofë se nuk dëgjojnë do të zërin, do të ndjekër një zë tjetër. Sepse delet ndjekin diçka. Por nuk ndjekin asnjë të huaj. Do të thotë delja e Jezu Krishtit e ndjek Jezu Krishtin. Por do të ikin larg sepse nuk ndjekin zërin e të huajve. E para Gjonit 4, vargu parë, shumë të dashur, mos e besoni çdo frymë. Sa shumë zëra ka në botë. Zoti thot kështu, Zoti thot kështu, ulesh me dikë thot Zoti thot kështu, ulesh me një tjetër Zoti thot kështu, do të bëj kështu, Zoti thot ashtu. A e ti ta të gjonë zërin e barit? Ka kush e disa zëra në botë të pali. Po vetëm një është zëri Perëndis. Ka kush e disa fjalë në botë. Po vetëm një është fjala e Perëndis. A dini të dëgjoni zërin e bariut? Jo fizikisht, frymërisht. Pali thot Galatasve, ju vraponi të bukur. Kush ju ka penguar të mos i bindeni së vërtet? Diçka dëgjuat, pasaj e latë, të ecuri së vërtetën edhe ikën diku duke bërë ca gjëra të tjera. Po ka kush e di sa zëra në botë? Cili zë i nënshtron vete? Cili zë? Zërit njeriut? Zërit të demonëve? Zërit të Zotit? Po mund të dëgjoj zërin tim? Nuk duhet të dëgjoj zërin tim. E dini si e dëgjoj zërin tim? Fol fort edhe e më rregu, po dëgjoj vetëm tim edhe përdasme të lartë, me zë të lartë edhe pasaj, me që s'më dëgjoj njeri, dëgjoj vetën e bëj ça dua unë. Ne bëjmë atë që duam, sepse ne bëjmë atë që drejt në sytë tanë. Kjo është kur dëgjojmë vetë vetën. Bëjmë atë që drejt në sytë tanë. Po kur dëgjojmë Zotin, bëjmë atë që drejt në Zotin. E dini që delet kanë, ka shumë për të folur për delet, edhe do flasim e do flasim, por delet janë, kanë edhe sikletet e veta. Është, delja është veç njëriut, është kafsha që smuret më shumë nga gjitha llojet e smundjeve. Nga koka deri te këmbët. Dhe në qoftë se nuk kujdeset bariu për të, ajo ka shumë probleme. Edhe duhet, domethënë që do shumë mirëmbajtje, shumë për kujdes. Një bari, në qoftë se ka 50 dele, ai ka 50 familje. Vetë familjes së tij ka edhe kujdesi për çdo dele. Sepse bariu i vërtet, edhe ajo që ndodhë është ajo do kujdeset, edhe në mes të natës do të rri zgjuar, gjitha që ndodhë, sepse ka probleme në mes të ditës, që se kujtohet pak e Jakobi, thot, më dikte gjumi, thot, më dikte vapa, se Jakobi ishte një bari. Po delet janë edhe qik, them drejten që janë qik budalache. Nuk e them, janë vetë deli, janë qik budalache. Sa kur janë në një garë, sa gjenë një vrim aty, dele trrrr, hop, kalojnë, trrrr, kalojnë, edhe ndjekin të ramerave, futen. Ose për shumë, në qofse duhet të kalojnë, kalojnë njëra një kanal, edhe në qofse bie në kanal, vite njëra bip, edhe vete tjetra pa bip, edhe nuk më ndonë, e jo, ajora, bip, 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 e ndjekin. Nuk e ndimoj fare, bari unë e shkret. Fare nuk e ndimoj. Por prap bari ju i do. Prap kujdeset për to. Por duhet të sigurohemi kujt zë, kë zë dëgjojmë, kë ndjekim. A ndjekim bari ju në që se e një dele?
apo ecëm përpara barit. A këshëllosh me Zotin për vendimet që merr përpara, për punën, për familjen, për fëmijët, për martesën, për shkollën, për të ardhmen, apo del përpara barit. Bariu është sigurt të të çojë aty ku duhet. Diçka atë. A e beson bariu? A e siguron për ty? A e shkon përpara, thot Bibla, me Izraelin, edhe shkonte përpara për bërgati vendin. Dhe shkoi 3 ditë përpara. A e ka shkuar përpara për të bërë një vend qellor. A e vdiqte urin gjallë për ne. Dhe nëse ai dha birin e tij, çfarë do të mbaj Perëndia? Nga sigurimi ti. Ai kujdeset për ju. Ai kujdeset për ju. As mos u mburrni me të nesërme. As mos u shqetësoni për të nesërme. As mos u mburrni, as mos u shqetësoni. A mbështetesh te bari ju? E di që sulmohemi. E di që kemi armiq. Por çfarë bëjmë? Apo marrim armët edhe të vrasim ujkun. Si dele, i themi bariu, në manë qikë mua qa ke, qa përdor? O ben e ta hef delja, në filmat vizatimore hef, po realisht nuk e hef. Apo dorzohemi të Zotin. Edhe shë vërtet, a e duam bariu në ton? A kalem kohë me të? A e duam bariu në ton? A kalem kohë me të? A pranojmë autorësin, a i bariu i? Nuk jam unë Zoti vetes time. Por Zoti ishte ai që do kujdeset. Nuk jam më ka blerë me një çmim të shtrenjtë me gjakun e ti. A e dallon zëri? A e dallon zëri? Mendoj që nuk do hym tek vargu pa. Mendoj që ta lëm me kaq. Po unë kam quar deri në vargu 3 për të një ndershëm për studimin, kam bjullu të plot. Por unë kam një pyetje. A jeni dele e Perëndis? A jeni dele e Perëndis? Sepse nëse nuk është dele, është një dhi. Bibla thot një dhi ikën, nuk dëgjon. Një dhi nuk ndjek Zotin. Në qofë se jo, Zotin hapë qëtë, që të na ndimoj të shohim që kemi nevojë për një bari. Kemi nevojë për një bari. Edhe Zoti ta jetën për ne, që të na shpengoj me gjakun e ti. E mund të përullemi me besimin e një fëmije, të themë, Zoti, jam më kata. Edhe nuk shofë që jam delja jote, por unë dua të jem delja, edhe vendose besimin e Jezu Krishti. Ai do të shpëtoj, ai do të falë, ai do të pranoj, edhe do të mund të thuash bashkë me Davidin, Zoti zbani mi. Zoti zbani mi.